fshati këtu? Sheq këtu, ja, punoj këtu me këto shoqet. To kemi plot. A ka për prodhime bëshojt të stimës? Ka po e kush i merë. Ka të stimës ja spinaq, lakër, presha. S'kemi ku i qojmë. Ka trek? Nuk le shtry dhe po, edhe ka, edhe nuk ka. Nuk ka. Qëmime të shidhje si i keni? Ja, me sa i për një spinaqin? Me 400. Me 400. 400 lekile. Këtu, pa, andaj, shkon shumë. Që do bëjmë? Subvencioni u ka dhe në shtetit pak dhe që të kompesoni? Jo, me s'kemi. Nuk kemi subvencioni. Jo, nuk kemi. Po, po, fuqi punëtore, ka që të vitë punoj? Shoj, këto ja, në Varibopi vim punoj këtu. Vim punoj këtu. Me sa le ka vajtu ditë punës? Këto kërkojnë 3.000 lekora. 3.000 lekora. 3.000 lekora, do t'u japë shës bërë. Punoj, s'punoj, një akiloj shiva të do iki. Lek t'i duan. Përëndet, rafë, limbu. Jo, papë.